Unë ftoj kryeministrin Radina i që të bashkohet me mua në nevojën që të vendosim një fond për dy ministrit e jashme dhe dy ministrit e jashme të fillojnë punën me konsulencë ndërkombëtare për të bërë një dokument analitik dhe strategjik. Shqipëria, Kosova dhe rruga e bashkimit të shqiptarve në horizontin e vitit 2025. Një dokument demografik, ekonomik, social, i sisteme politike dhe gjitha këto së bashku. Natyrisht, e di se çfarë do të thonë më një herë në Beograd apo kudo qoftë tjetër, po unë kam parasysh bashkimin e shqiptarve si domosdoshmëri në rrugën e bashkimit evropian. Dhe bashkimi evropian duhet të japi fund qasjes së dy fytyrë. Një fytyrë për Shqipërinë, një fytyrë për Kosovën. Shqipëri si thot do hapim negociata sot, do hapim negociata nesër. Kosovë si thot do liberalizohemi sot, do liberalizohemi nesër, dhe ndërkohë ajo që ndodh është që Serbia vazhdon hap kapituj, edhe po ja del duke përdorur tre fytyra. Ndërkohë ne kemi një fytyrë, fytyra jonë është kuqezi dhe me fytyrën tonë kuqezi ne jemi gati të qëndrojmë përballë të gjitha sfidave kuqezi që janë sfida të përbashkëta për të rritur ekonominë, prosperitetin dhe për të garantuar ardhmërinë e kombit tonë. E kombit tonë shqiptar me dy shtete. Dy shtete që i duan të integruara në Bashkimin Evropian, dy shtete që i qëndrojnë të gjitha parimeve të drejtës ndërkombëtare dhe i qëndrojnë të gjitha amaneteve të parëve tanë, të parët tanë i kemi të përbashkët, dy shtete që nuk kanë ndërmend të mbeten si brima e fundit e kavallit në historinë e loshme të muzikës të këtij kontinenti. Qoftë në Bruxelles, qoftë në Beograd. Shumë faleminderit.